Shëruar në vite që nga Begjelia dhe deri në vitet e fundit. Të mos që, është akoma do të re. Ua, më keni... Bazon akoma do kitë me Lori. Ti tratonim duke... Ajde, Lori, mishë, dhe mikesat e tua.
Faleminderit shumë, shumë. Ne kemi mosur shumë të gjithëve. Ne kemi bërë një prapaskë, ne kemi të tjera se dridhe nga emocionet. Do mos ti. Lori i ka marrë shpesh të i thoshte do jeni, do jeni, do jeni. One zero. Lori, kush të bëri më shumë bishë? Faleminderit shumë, shumë. Teksa i takon dhe na ti diçka, Lori. Kush të bëri më shumë bishë nga këta që po takon? Urdhra? Kush nuk e prisje? Asnjë. Okej. Mendoj. Po tani vërhet po ti diku. Po. Suksese, të duam shumë. Ti. Një takim për mallimin midis nënës dhe Lorit. Erin Tonkin, faleminderit. Zemra ime, të ta marrësh veten, do shkosh të ulesh aty dhe do na flasësh që nga anti, sepse na shikon gjithve. E tek sa ti ulesh, do të falenderoj edhe studion e Mos, që solli për shtatin e kësaj këngë. Faleminderit Mos, që me profesionalizmin tonë solle originalitetin e kësaj këngë si Lori dhe Saranda. Lori, shkurt e shkurt, ndjesia jote kur pe Sarandën edhe Violeta? Për Violetën absolutisht nuk e dija që do vi, se e dija që është angazhume, më tha që nuk mundem, e dija që do ta kishit, pa tjetër do ta kishit marrë në telefon, edhe e vetëmja që kam pyetur, ka qenë ajo, më tha nuk mundem, okej, okay, thash në regull, tani do t'ale me kaq. Iku, iku e para. Po, për Sarandën nuk më ka vajtur fare në përmendje, sepse ajo tani është deputete dhe ka shumë angazhime, ja uroj dhe njëherë postin e ri. Ka ardhur Enka, si Violeta, edhe Cunat, edhe Sarandën kanë ardhur Enka, si se ti vën ku jetoj. Për Eralton pak më ka vajtur në mendje edhe pse e shipja andej thash me siguri nuk do gjej fare kohë. E kam shumë të shpirtit. Dhe e nuk e kisha kështu, vetëm shkaku i kohës, jo sepse nuk do donte. Rrim këtu. Po. Tani një feedback nga Violeta, ti e ke komshi e Lorin? Po. Ça bën Lori tash, ka kërkuani e fare kohësi tek ti apo se kështu e kemi ne turat? Po, po. Kërkon, ha? Ose kur mbesin pa kafe, ma kini vil qa kafe të risa ta vlej. Oshtë kom shie e mirë? Shumë. E një vlesin për të vetëm një fjalli? Qa me thonë, i ka krejt mirat. Gjitha. Po, më kam su me hongër ushim deti. Po, unë e kam su me hongër fli. Fli, atë për duhet të duhet. Për të duhet mishë të mirë. Po, Saranda, e ti një vlesin për Lorin? Qa të them për Lorin? Lorin e njo që kur njo vetën time. A ka ndryshu në e qik? Êshtë bërë edhe më e mirë. Si ajo vera. Si ajo vera. Që ta pish? Po, e shion më shumë. Me shion më tepër, po. Super shëqëri. Dhe me që e cekë në batën me Eraltun, miqë, po themi deri diku, rishte e po e quajnë që në kohën që Lori është faqur për herë të parë publikisht dhe është formuar një misi shumë e mirë mes jush, i ka vazhduar për vite më pas. Ne kemi të paktën 12 vite që jemi shok shumë të mirë. Unë jam fan si muzikës Lorit, po më shumë jam fan si Lorit si njeri, edhe i gjithë potencialit që ajo ka brënda, kështu që jam shumë i lumtur që e kam në rrethin tim të afërt edhe që ndajmë kohë her pas here. Ajo është më shumë e zënë se sa unë, me gjithë. Ama në festat të tua Ralto nuk mungon asnjëherë për këtë ditë. Po tani. Në eventet me rëndësinë gjithmonë aty pranë njëri tjetrit. E ka bërë një gabim ka munguar. Vërtet? Edhe kreativiteti e ka lënë atë datë gjithmonë. Domethënë ditëlindja që bën Ralto është edhe gjuna mos të vir sepse jo po na thuaj pa kreativitetin që ka pasur Ralto, atë na trego. Eraldo, e kam shok të shpirtit për shumë vitesh edhe shmoj çdo gjë që bënd, është një ndër të vetmit që nuk më harron asnjëherë. Jo vetëm Eraldo, i kam unë disa miq, hyn dhe tjerë vinë në këtë mes, i kam disa miq këtu në Shqipëri që sa herë kanë evente të ndryshme, më kujtojnë se unë vi rrallë, shkaku i angazhimeve të mia që i kam. Rrallë, po shifti u bësh kena për ty. Do vazhdojmë tek përmall. Do vazhdojmë tek disa miq të tjerë që jemi drejt fundit të. Nëse Rado ka qenë një nga ata miq që është krijuar me fillimin e karrierës sënde muzikore dhe famës së madhe, Denata ka qenë nga ato persona që ka qenë me ty që në shkollë. Në fillim të herës që në shkollë, mi kesha fëmijërie, apo jo? Mirie, që në bankat e shkollës kemi qenë të pandara, ndoshta fizikisht jo gjithmonë, po me shpirt kemi qenë dy motra të pandara, dashuri për njëra tjetrën, i kemi shprehur mirënjohje. Unë të falenderoj zemër, në emër të gjithë shoqërisë, je krenaria jonë, jemi me faqin timi. E dini.
Faleminderit, ju dua shumë. Ju dua shumë. Një humorist që vjen engas nga Prishtina, Adnandi, e bëni shumë humor me njëri tjetrin? Unë Violeta më ka thirë më ka dhonë lekun këtë vajzën se një heqë. O, po, po, po! Dhe që më tha hajde luje rolin e Nikës. O, po, po, la flishi! Po, ne në Kosovë është knatësi që ja kemi marë Lorin. Dhe që është se na ka hjeshu Prishtinën edhe Kosovën. Lori është e dashë në sirë një dhëndim edhe në gëzim. Kur njëtë nuk mund është me pa e dimi çfarë obligime ka, është shumë e angazhuar me ahengje familjare dhe është shumë e dashur në Kosovë dhe në Shqipëri edhe ku folet të shqip, kudo, po sa herë të thrasë në telefon për një punë, për diçka, gjithmonë është u buzëqesh dhe gjithmonë është çështu. Çështu që çështu që shini. Po, çështu që shini vitin tjetër të martojnë aty. Po e martojmë, ma, do kusi mami dhe babi në fund. Nuk e fund. Ja mamën vonë. Një vjerësim për Adnanin. Për shoqërinë tuaj vetë një fjalë. Adnani e kemi shumë të veçantë, jo vetëm unë, po gjithë. është njëri i arzakonshëm, është shok shumë i mirë, mik shumë i mirë, është humorist i arzakonshëm dhe jam me fat edhe e vlerësoj, domethënë çdo gjë që bën. Për mua dhe për të gjithë, normal humori është diçka që i disponon të gjithë njerëzit edhe nuk ka më mirë sesa të qeshësh gjithmonë. Të qeshësh. Krenari është jetë të tjetër bashkëpunëtor. I cili? Krenarin, përveç se kam një mik shumë të mirë, e kam edhe një bashkëpunëtor, kemi disa bashkëpunime bashkë, disa duete, të cilat i vlerësoj edhe e kam vlerësu gjithmonë vokalin e Krenarit, prandaj edhe kjo është arsyeja që kam bërë edhe bashkëpunime. Por, përveç kësaj, do më dhënë është super njeri. Super njeri. Po. Çfarë them për Lorin? Lori është miqja ime më e shtrejtë. Po ashtu është edhe kritikuesja ime e parë, që më jep kritikat, fal kritikave ndër vite, suksesi jam ka qenë ende më i madh. Lori e din, jam kanë gjithmonë falënderues. Përpara se me pas bashkëpunim me Lorin, gjithmonë e kemi ndëgju edhe familjarisht edhe gjithmonë ka qenë një ëmbëlsinë, më në thonë, në shpinë tonë, kështu që është vërtet mike që shoqëron gjithmonë, jo vetëm në gëzime, po edhe kur ti ke hidhrimet, ti largon pa asnjë problem, kështu që e përqafoj shumë edhe ku marrë me pa dua. Faleminderit. Lori, një nga ato vajza me miq shumë, por edhe me një familje shumë të madhe, sikurse pam që në fillim. Në pak rast se na ka ndodhur në fakt që këtu në studio propozon në video mesazhet të na vi dhe Kunata. Po. Bashkë me vajzën e saj Emily. Mirë se erdhe. Anila është Kunata jote, jeni më shumë në raporte Kunatash me njëra tjetrën apo motra? Absolutisht, unë asnjëherë nuk as me Anin dhe as me janë të dyja me emrin Anila Kunata të mirë, nëse të vëllezërve, por si kam konsideruar asnjëherë, kam konsideruar si motra, si shoqe, meqense s'kam dhe motër. Dhe një marrëdhënie të jashtëzakonshme. Anila, u përlote. Je kam shumë emocion, është shumë e shtrenjtë për mua, shumë e vyer, është gjëja më një nga gjërat më të bukura që është tuar në jetën ti me Lori. Lori në kam shumë gjanë, ne jemi shumë prezente në jetën tonë të përdiqme, për gjërat më të rëndësishme dhe për gjërat më të vogla fare. Kjo është gjëja më e bukur. Nuk, Kunat, fjala Kunat nuk është në fjallorin tonë, në fjallorin tonë nuk ekziston fare. Dhe është e vërtet... Eja pak këtë e këtë e vina, këtë e një surpriz. Eja pak Emili, është e vërtet që talent e edhe trashgojt, brez pas brezi, Emili edhe këndona, po jo? Po, do nga këndosh një refren të një këngët të halës? Oke. Hajde njerë, jepe. Ta pushtosh një skenë në që e boqë. Daj të këponin më afer dhe këndo vëtëm refrenin. Hej, Bjondina, hajta kalim krejt, jo si ne nuk ka me Bjondina në tavolina, hej, dashti ki vero. Hej, Bjondina, hajta kalim krejt, jo si ne nuk ka me Bjondina në tavolina, hej, dashti ki vero. Gjellë, Bjondina!
Të dua shumë. E një vetëm një fjalë për Hallën, të lutem, një përshëndetje. Për mua je Halla më e veçante dhe më e bukur, më special në botë. O zemra ime. Ti je më e veçanta. Mami, ne vina maj mami dhe babin, eja, nëse ju duhet jeni edhe qëndër, që keni sjellë. Eja. Lori është bërë një këngëtare e madhe. Ju emocionon më shumë si goca juaj apo si këngëtare? Ne, Lori, nuk di çfarë të them. Kemi shumë emocione. Po loton. Po? Ne trenojemi me Lorin, është trenaria jonë me madhe dhe është e vetë. E vetëmja. E vetëmja. E vetëmja edhe është... Qartë them unë, po, e drejtë, po, shumë po, e drejtë. Po mi ma një dasëm, kur të e bëni, me se e thedhe... E po, kur të të vetë. Po, mi kur të e bësh i dasëm për mamë dhe babë. Ua, Ervin, se mos mbetë është e fajë për këpitje. Babi po kuaj. E dhe ata e din që e rëndësishme është që jam mirë. E mirë, pati të tani, atë janë gjërat shkruajtura nga Zoti dhe gjithmonë janë të mirë se ardhura, por nga njëherë më mirë fare se sa keq. Keq. Kupton? Kjo që duke prit akoma. Kështu që, po, dëgjoj, jo se jam duke pritur, thjesht është një gjë që nuk e mendoj fare. Okay. Nëse vjen, vjen, nëse vjen bukur, është mirë se ardhur. Nëse nuk vjen, është bazë me karakter të fortë. Unë është Fridur Hasin të falneroj stafin e televizionit Top Channel dhe gjithë pjesë marqët janë të... Falem dhe, qënë babi! Lori, një fjallë për të dy prindrit, për mamin dhe babin, sa të rëndësishëm kanë qenë të në jetën tënde, për rritjen tënde, për edukimin tënde artistik? Së parë nuk e kam pritur fare që do jenë sot këtu edhe me të vërtetë u emocionova shumë dhe e çmoj shumë këtë moment, është një moment shumë i rëndësishëm për mua. Prindrit e mi janë ata të cilët më kanë mësuar çdo gjë njerëzore. Më kanë mësuar të jem e sinqert, më kanë mësuar të jem vetvetja, më kanë dhënë një kulturë të jashtëzakonshme në mënyrën se si të sillem unë me njerëzit dhe se si të kem dashuri për ata të cilët më duan dhe për ata të cilët ndoshta nuk kanë qenë të mirë ndaj meje, t'ja u kthejnë në një mënyrë shumë më të mirë që ta kuptojnë. Ti ke ngjarë mamit apo babit? Sa më shumë kalojnë vitet, i ngjaj të dyve. Ka marr nga të dy. Ka marr më të mirat nga të dy. Ka marr, besoj, edhe të mirat. Se mirat... disiplinën e ke nga babi, që vjen një orë të parë. Po, disiplinën e kam nga babi, sepse babi oficer, ka qenë oficer dhe normale. Akoma dhe sot më kritikon për disa gjëra ku vonohem, se nga një herë nga lodhja e tepër tun jam pak po. Si që është Ronaldo se ti. Ti pas ke qenë për të të marrë më vete, të gravarë lojë gjithë. Sa vajt një ora? Akoma si e për gati, do më dhënë të tishe në atë event ku... Okej. Pastaj është shumë... është kështu, ke marr këtë, e ke marr pasaportën, e ke marr gjithmonë, domethënë, po, shumë detajiste dhe shumë mirë, normale, ato gjëra duhet i kemi të gjithë, po neve nuk i kemi, kuptohet. Nga mami ka marr ne jemi të dyja dem në horoskop, në fakt edhe po, jemi kokfort asa të duash. Mami. Por nga mami ka marr zemërgjërsinë që ka ka marr, domethënë, më të mirat që ka mami im në karakter. Që edhe është shumë punëtore, është shumë energjike, këto i kam nga mami, pa diskutim. Edhe shumë punëtore, ka qenë gjithmonë kërkuese. Ka qenë gjithmonë kërkuese në profesionin e saj edhe këtë ma ka qenë mami. Unë dua të them që neve jemi borxhli prindërve gjithë jetën. Sado që të bëjmë për prindrit, asnjëherë nuk është shumë. Ashtu që Lori shpresoi. Dua t'i them edhe një herë, ata e din, por dua t'i them. I dua pa fund, i dua shumë dhe dua të jetojmë sa më gjatë. Edhe mami dhe babi të duan. Eja Lori se do ta mbyllin tani, eja në skenë. Eja Lori të mbyllin me ty. Me miqtë. Finalin e muzikës dëgjoj. Të ndjekim një performancë nga Lori dhe ta shijojmë të gjithë bashkë si grup. Lori, para se ne të vazhdojmë një nga këngët e tua ritmike, pjesa e albumit, do duhet të falenderoj të gjithë stafin për 5 muaj transmetim të muzikur dëgjoj, regjizorin Albi, cili është në pudin e transmetimit, jetë mirë Agalio, Amida Duka, që kanë ndjekur profesionalet, të gjithë operatorët të në studio, në vinëm, të cilën unë do të jatë një falindrejt gjatë kohës e trafuarit, e të gjithë asistentët, të gjithë njëzit që janë pas skenës, të cilët ndihmojnë që muzikur dëgjoj të mbritë e kjuve, në të njëtit intensitet dhe me të njëtën vlerë që ne kemi përgatitur, pa diskutim dhe mjetët e produksionit,
Diti Joka dhe Princesa Drima, dhe të gjithë artistët të cilët kanë ardhur dhe kanë rrëfyer një pjesë të jetës së tyre këtu në Muzikun DJ. Faleminderit Top Channel, që përmes valvet tua arrin tek shtëpia çdo shqiptare. Faleminderit të gjithë juve që jeni sot për Lorin. Skena është për Lorin dhe Krenarin. Date veçant në kalendar, kujtimet ende janë gjall. Nëse m'ke dasht, pse m'ke vra. Ditët e vitet ikin e ndrohen, por nuk vdesin kur dashnit që kujtohen. Do një herë dashni Bravo!